Çështjen keni qenë së fundi në Hag për të vizituar ish pjesëtarë të Ushirisë Kombëtare të Kosovës që janë atje si pjesë e proceseve gjyqësore të kësaj gjykate. Si ka qenë vizita, në çfarë kapaciteti keni shkuar, për çfarë keni shkuar? Po, në fakt, unë qysh në fillim të mandatit, në fillim të vitit që jemi, kam parashtruar një kërkesë gjykatës, me të cilën kam kërku me vizitu të arrestuarit dhe të paraburgosurit në Hag, duke konsideru se është obligim imi të bëj një vizitë të tillë për vetë faktin se janë qytetar të vendit. Dhe fillimisht kam pas sfidë për shkak se kërkesa ime është refuzuar, pikërisht duke u thirrë në atë se ka mungesë të mandatit dhe nuk mund kufizimin në mandat dhe nuk mund të kryej një vizitë të tillë. Unë kam insistuar që kam këtë drejtë sepse pavarësisht i vetëdijshëm për kufizimet në mandat, me ndryshimet ligjore dhe kushtetuese që kanë ndodhur me krijimin e gjykatës të dhomave të specializuara të gjykatës speciale. Kështu që në takimin e fundit, në një takim që kam pas me kryetaren e gjykatës të dhomave specializuara, kem arrit, në fakt, ka pranuar që unë duhet të shkoj dhe të vizitoj në kapacitet të plot në cilësi të avokatit të popullit. Dhe këtë vizitë kam realizuar, kam qëndruar 3 ditë në Hag, ditën e parë kam pas kontakt dhe takim me kryetaren e gjykatës dhe me stafin e saj, ku kemi diskutu për të drejtat dhe për gjendjen dhe situatë, fakt gjendjen cilën ndodhen të paraburgosur në qendrat e paraburgimit edhe lidhur me procesin gjyqësor. Kjo temë është shumë sensitive dhe padyshim don kujdes të shtuar edhe në trajtimin edhe në diskutimin e publik, por që konsideroj që është moment i duhur me hap një debat lidhur me krejt, si themi, procesin që lidhet me këtë gjykatë, sepse fundjavë gjykata e Kosovës dhe ne duhet ta trajtojmë si të tillë, përderisa kjo gjykatë është themeluar me vendim të Kuvendit të Kosovës, me ndryshime kushtetuese dhe me ligjet që janë aprovuar në këtë kuvend. Të është pasi juve që parashtruat këtë pyetje, unë du më lëshu me një aspekt që besoj intereson publikut. Qëllimi vizitës time ka pas të bëjë me pa dhe me kuptu cila është gjendja të paraburgosurve sa i përket garancive kushtetuese dhe procedurale që duhet të ketë secili paraburgosur në procedurë, pastaj cila është pozita dhe cilat janë sa po zbatohen garancitë procedurale edhe për viktimat të mundshëm potenciale dhe për dëshmitarët të mundshëm. Gjë që këto tema ne kemi biseduar me kryetaren e gjykatës, në disa ka marrë përgjigje, në disa ka mbetë pa përgjigje, por që në përgjithësi jam i kënaqur me këtë vizitë sepse konsideroj se kam përmbushur njërin prej detyrave të mia që dalin nga mandati, mu kujdes për qytetarët e Republikës së Kosovës. Ka iniciativë juaja, zoti Qele, apo u është kërkuar nga të paraburgosur? Jo, padyshim ka qenë kërkesa ime. Unë këto as që kam diskutuar dhe as që kam menduar më shumë përveç se të parashtoj kërkesë. Por po thonë që keni pritur disa muaj për të marrë përgjigje pozitive. Në fakt, përgjigjen e fillestare ka marrë negative, me refuzim të kërkesës. Kjo nuk më ka bërë mundi mirë, edhe përkundër faktit e thash, unë jam i vetëdijshëm që kam mandat kufizuar. Ajo që kam shpreh në raport edhe me të tjerat, që po e shpreh edhe sot, është kufizimi i mandatit të avokatit popullit konsideroj ka qenë i panevojshëm. Roli i avokatit popullit në sistemin e drejtësisë është i kufizuar edhe me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, edhe ashtu siç ka qenë pa ndryshime kushtetuese. Janë tri kompetenca që i veshën avokatit popullit me ligje dhe me kushtetutë. E para është lidhet me zvarritjet e procedurave gjyqësore, fakt që e dini është problem në Kosovë. Pastaj me dhënien e opinioneve dhe qëndrimeve të avokatit popullit për çështje të caktuara juridike, që në literaturën juridike quhen si amicus curiae.
por të cilat opinione nuk janë të obliguese për gjykatën, mund t'i shfrytëzoj dhe mund të mos i shfrytëzoj, dhe çështja e tretë që ka të bëjë me dhënien e këshillave dhe dhënien e rekomandimeve qeverisë dhe autoriteteve tjera lidhur me ndryshimet në sistemin ligjor ose në sistemin e drejtësisë, gjithmonë aty ku ka vend me ndërhy gjë që në të kaluarën veç edhe kemi bërë, por çka besoj do të kemi rast me fund të kaluarën.